Huestë dashur, sot jam në dyqan sportiv me që jena edhe në stinën e pranverës. E shumë shpejtu përgatitemi edhe për stinën e verës, ne do flasim për këto dy stinë, se çka po preferohet më shumë nga patikat, sidomos për femra, po ashtu edhe për meshkujt. Do flasim bashkë me Trimin, i cili do na tregoj pak më shumë detaje rreth tretëve të patikave 2020. Trim, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirëserve. Mirë si u gjatëm. Do e fillojna nga gjinia e meshkujve, se gjithmonë po janë ashkalojna pak. Me na të regu pak për modelet e meshkujve, sa i përket patikave, qoftë për marka, qoftë edhe të këngjyrat. Po, dhe një janë misërdhe. Momentalisht në trend botëror janë mësë shumë ti Nike SB, për shumë janë një patik është e rafsht dhe mund të kombinuat shumë le, krasim me tjera që janë të lartë Adidas i këtu. Mëllon, kjo është njëna prej top modele, është Nike SB, është Stefan Janowski, është një model premium edhe gjinët ekskluzivisht vetëm në lokalin tërë. So kanë kërkesat gjemt me i marë qështu me ngjyra, se në kështë janë pak ma shumë kanë dëshirë bardë ose zë? Tu bazu pej vitev të kaluna, tashtë janë shumë kërkem në ngjyra. Mëllon, të kalunën të po krasimi kemi shikë në sto vetëm zeza të get e tjera, po tashtë kemi shumë kërkesa gjelbërtat, kuqe, lojlojt, bardha. Dhe me thonë, ka ndrur komplet tregu që në dy vite mu me thonë që ka një përparim shumë. Tash po rezikojnë edhe meshkujt me ngjyra. Me shka muna me kombinu këtë patik? Po kjo është, mundet me kombinu me farmerka, me pantola, është me shurëce, me knisha, verur, është mjaft. Edhe po duke që është e lejt, e përshtashme? Shumë e përshtashme, edhe e koket solar tiki, është një shtruj të cila e për Nike, edhe pse është e rafsh, po kompatibilitetin e kopi maksimum. Oke, ajde dishka tjetër për gjemt? Po, këtu janë shumica ekskluzive, përshamon njona për është majtë kërku në treg, ose dhe në bot, është SB Dunk. Kjo pak ma sportive? Po, ma sportive, është model special kjo, dhe më thonë këto e vinë e morën njëzë vetëm që e kërkujnë special, e dojnë me konë jam edhe adhërus të këtyve. Kemi Air Maxat. Edhe pisho me ngjyra. Po, kemi me ngjyra. Po, i kombinuji tash edhe me ngjyra ndryshme. Po, kemi, pastaj nëse dojna edhe sportive, edhe elegante, kemi New Balance. New Balance është në momentalisht mjaft e kërkune. Po, një ndër trendin ma të preferume, këm duke që është kemi markave. Momentalisht ashtu nëse mëjna me qujtë, kemi Nike ose Jordan, kemi shumë loj shmërije, loj gjyra. Sa po preferume këto që janë pak ma gjata? Ando është avesh stinjën dhe zimre, ta jo? Nuk egzistën e pa preferinëse shumë e modër, por këtu është mirë t'i kemi lokalë si koleksion. Normal, nuk ka në kërkis të modhe. Vazhdojmë, këtu kemi Adidas. Po, më interesant është e femra, se unë e shumë i du patikat. Po, kemi... Zakonisht është e kanisë edhe femra, që s'folle më herët, me ngjyra shumë, se kemi shqit edhe për femra shumë ngjyra të vëllta. Kjo është Stefan Janowski, tash verzioni për femra. Kjo vjen në verzionet të ndryshme të ngjyra, këtë zi... A është kjo njëta me të meshkujve dhe mundin me kombinu qiftet për shumë? Po, është njëta, është unisex, për dy gjini. Vazhdojnë numrat ko ndryshëm prej ma të vëngin dhe në 46 vorët. Edhe kjo ngjyra për mduke që po preferohet? Edhe kjo ngjyra me fustona, me farmirka, me shurëce, me gjithë shka është në Nike. Kjo edhe pak ma elegante dhe shta. Êshtë më delë shumë i mirë dhe nuk është pëmërini i shtajt. Cilat janë kërkizat të femnave, qka po preferohin ma shumë? Apo shkujnë ka e bardha, ka ngjyra? Këtë se zonë po shkujnë ma shumë nga ngjyra. E bardha ka qenë shumë e kërkune tashti, po ma shumë po shkujnë nga shumë bështërujsh në ngjyra. Edhe këto si që qeko me erët, po rezikujnë tash po morrin me ngjyrë varsisht qëfare të kotë kuqe, kotë pembe, kotë ndryshme. Okej, të kalujnë atë modelet e tjera. Këtu janë për të dy gjinit, apo? Po, këtu kjo është Vans, është... Si vjetë, ku mduke që kjo konë? Zakonisht kjo është trendi që shumë vite, po të në Kosovë ka fillu të ashtë që një dy vite kështu e kam bri. Si do mos kjo modeli me të barë dhe me të zezë? Po, kjo modeli është old school, është një modeli më i shqitori dhe është ikona e Vansit, është modeli më i shqitori në këtë burë. Edhe gjithmonë është, veç për sëritit për mduke. Po, kjo është carry over, dhe më do në kuptan që për sëritit gjdo sezon, këto e kemi, edhe është modeli që zbjez gotin zbrit e kërë, se është i për sëritit dhe shumë i kërkushëm, për e shumë për fundi e ka vëllë. Edhe që po është... Model që e po është që kjo, për mduket edhe që kjo është pak ma pranverore. Po, pranverore, këtu janë vetëm njëherë në sezon dolin collaboration, ko bashkëpunime me ndryshme. Vansi, kjo është glitter, ose me shkëllqim, nëse mundem me qurë, po, edhe platform. Sa për kërkujnë qëtë model? Shumë, modeli platform për femra shumë. Do shamrosha ma adoleshente, kanë pak ma
edhe adoleshente edhe kështu, po verzioni me platformë siç ju shfolë më herët, është mjaft mjaft mjaft. Është pak edhe ndoshta më rol. Po, e kemi tash edhe verzionin ka dhoqë 2 vite çaj old school-i, tash e kemi me platformë, edhe kjo është shumë e kërkuar. Është një model që famla. Është shumë i mirë. E veshin me gjithçka. Po, duhet më shumë të kjo është. Mos ta harrojmë edhe modelin Nikon të Sleponca. Kjo edhe pak më elegante që mund të mbushësh edhe me këmisha. Çashtë me fustana për famla, është e bukur është. Palitë së Sleponcës. E sa ju përshtaten çmimet të na në Kosovë? Se patikat normali kanë një pak më të lartë. Po, çmimet janë këto të bazu këto që janë super brende edhe anina edhe në krejt botën, këto i kanë çmimet zyrtore. Qysh e kemi ble përshama në website Vancet e ki edhe në dyqonin tënë, se na jena partnera dhe dealer ato të rizu, nuk gudzojnë asë me hypë, asë me zhdybë, dhe me thonë e ka çmimin e sa. Po, kjo. Edhe të shka të qito, mujna të djemët, ose, jo, të i parë, që pjesë e të to. Po, këtu e në maksa, këtu ma shumë njën për rahati maksimale, këtu me shkujt i këpin shumë. Dhe, a mundet, mosha ndashtar që i kam bi 20 vjetë, mjë përshtat që t'yne, ose që s'hojna, ose që s'hojna, ose që s'hojna, pikërështë edhe mosha në lunë shumë rëllë. Normal. Që i zgjidhe, një kanë qefë matë më shumë mi përshtat, nuk edhe mosha më e madhe nuk i nuk ka çi boj shpenzime më të mëdha për shkakun me blej. Po shumë mund se ti morr një ngjyrë që më kombinu me krejt, po këto janë shumë të lehta. Edhe është mjaft flatë kombinueshme. Më thon ka lloj-lloj shmëri ndryshme, të kemi nga Adidas. Sa ka ndryshuar ndër vite trendet e patikave? Shumë, nëse më çujt mund të them lirisht shumë. Tash një njeri mesatarisht konsiderohet që i vlen 3 din 4 por. Minimumi i blinë. Ka dhe ma shumë. Minimumi duke konsideru. Me të kalunën ka posë shumë apak. Po tash këtu nuk janë bërë. Tash janë brendis, do njëri, tash edhe shumë po kushton dushmëria një personi duke fillur prej kombe. Normal, është një pjesë shumë rëndësishme. Sa më ndonë që ka më ndiku pandemija në pjesën e me ble, me shiit? Po pandemija ka ndiku shumë, duke bazu pe kemi qenë byllë ofërsisht 2 muaj e gjysë, sonë ka ndodhë, ka ndiku të njerëzia, po prapë me hopjen e lokaleve, kemi, po vreje që kemi një ngritje mjaft mirë, ka vizitor, ka, po edhe online, trendi online. Sa po punoni online, apo? A keni punu dhe gjatë 2 muajve? Po shumë kemi punuar, duke bazu marë, nuk kemi posu në e farë kulturit online këtu në Kosovë, ka qenë ma pak, po si më bëllëm, nuk kështë alternativ tjetër, dhe fillu njërzia të përdorin online, por si kanë funksionu shumë i dhe kanë shku shumë shpejt, kanë dodhë për mrena 3-4 ose 24 u konë maksimumi që kanë shku, dhe në tete e në konë përgjësit në shku. Të rëmë shumë, falim dhejt e suksesim. Falim dhejt për juve.